Familjarët e protestuesve të arrestuar në Kukës gjatë natës kanë rrethuar paraditën e sotme komisariatin e Kukësit. Ata e cilësojnë të padrejtë ndalimin dhe mënyrën e organizimit të aksionit. Nga policia nuk ka ende një njoftim zyrtar nëse ka të arrestuar për protestën. Pas protestës së dhunshme në rrugën e Kombit, qyteti i Kukësit blindohet nga policia. Në orët e para të mëngjesit janë shoqëruar në komisariat mbi 30 persona që dyshohen si organizatorë të protestës dhe protagonistët kryesorë të dhunës. Të afërmit e protestuesve të ndaluar i janë drejtuar komisariatit të policisë ku thanë se nuk ju jepet asnjë sqarim. Si erdhi policia në kohë të mëngjesit? Me maska, me duke rënë derës në qytë automatike, policia me pistoletat. Dhe botë terror? Po, botë terror. Terror, mund të pasjeve dhe mamin, përse është në gjendje, nuk është në gjendje për mërë kohë. Se ajo mojë në telefon në një është të recepcion, si e të jati. Ka qenë në njërë të më dhanë mund, si kriminela. Ata e cilësojnë të pa drejt ndalimi dhe mënyrë në organizimit të aksionit. Nga policia nuk ka ende një njoftim zyrtar nëse ka të arrestuar për protestën. Megjithatë, burimet bëjnë të ditur se në orët e para të mëngjesit janë kryer kontrole të befasishme ku edhe janë shoqëruar disa persona, të cilët përveç se organizator kanë qenë edhe të dhunshëm ndaj policisë dhe pronës private. Ndërkohë, prokuroria ka nisur hetimin dhe ka ngritur disa akuza, shkatrimi pronës, kundërshtimi punonjësit të policisë dhe goditje për shkak të detyrës.